Mirëmëngjesi. Ah, nuk. Skau e në him prap. Selam aleikum. Aleikum, selam e vlat, bujron. A shkojnë në gjenema? Në fund gjenemi. Unë ta ku më këthil djallin ty. Fjomi. Prekullo me mu, më su me pi, shkon në kazino. Ti shna ka në burë, shte e shna në grajt, ta kshna vërtajt një kaj prapa. Tere, e menduan se e reali dehu pe Pisevillës. E se? Po kjo është katastrofë, ku bu reali Pisevillës, o ta ishtë? Nuk punon kartela. Jo, s'ka mundësi. Provoj edhe njëherë. Shumë faleminderit. Hajmë u shërdhashë me shumë. Katunari. Kujse në katunari, kujse pra. Duhet mja marë qatë tiket pej setrës gjësysh, apo një qa për të thëmë, duhet me mashtru mja marë tiketën, se edhe plus selverit, me pare selverit e kom lujt, e lujt talen e vetaj. Qure kjerë një mirë që ke parku? Fry bilbilit. O, po mirë pe fry. A shtaj farë, Majki Anton? Shtaj kur një sen, veç fajta aty e në usos. Qysh kur ton kjo respekt? E, pa mu më thajnë, në gjdet befashia më thajnë. I lutem pas jush. 780 euro parfum këm gjia. E qarru sa vetër. Në fakt, në qarru se ti.